ju sonte keni ardh për Dua Lipën? Po, po, pikërisht për Dua Lipën. Jemi mbledhur gjithë shqiptarët sot për festën e 29 dorit, një festë që na bashkon gjithë kombin. Shohim edhe shumë të rinj që ka ardhur nga Kosova dhe jemi të lumtur që jemi të bashkuar si shtet. Jeni të lumtur që po shikoni sa më shumë shqiptar të Kosovës. Shumë të rinj që po bashkohen jo vetëm nga Kosova, po vinë edhe nga jashtë. Rinia sot më që po afrohen dhe po shikojnë vendin tonë. Ju prit nga jeni? Unë jam shqiptar nga Dibra, domethënë. Po, jetoj. Keni ardhur sot posaçërisht për koncertin e Dua Lipës apo jetoni këtu? Jo, jetoj në Tiranë, jetoj në Tiranë. Po, edhe doja të përshëndesja të gjithë afërmit e mi edhe urojë gjithë shqiptarëve festën e flamurit, se në sëmëtorin edhe jemi live. Serbit ka